Dita e pavarësisë së Lituanisë u festua edhe në Tiranë në një aktivitet organizuar nga ambasada lituaneze. Në praninë të trupit diplomatik dhe konsujve të nderit, ambasadori Lituanisë shfrytëzoi këtë ditë për të prezantuar librin Historia e Lituanisë, i përkthyer edhe në gjuhën shqipe. Për mikrofonin Ora News, ambasadori Alfonsa Seidintas vlerësoi kontributin dhe rolin e konsullit të nderit të Lituanisë në Shqipëri, Kastriot Haska. Jam shumë i lumtur që po festojmë ditën e pavarësisë së Lituanisë. Kemi mundësinë që nëpërmjet një libri të prezantojmë historinë e Lituanisë në gjuhën shqipe. Ishte konsulli ynë i nderit Kastriot Haskaj, ai që organizoi gjithçka për këtë libër. Në shenjë mirënjohje, konsulli i nderit i Lituanisë u vlerësua me medaljen nderi. Jam shumë i lumtur që marr këtë medalj nga zyrtar të lartë të Lituanisë. Faleminderit ambasador. Unë do vijoj të bëj më të mirën time me të gjitha forcat për të çuar më tej marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Lituanisë në të ardhmen. Ambasadori Edintas u ndali dhe tek marrëdhëniet mes dy vendeve, duke u shprehur se ka ende shumë për të bërë në aspektin e bashkëpunimit ekonomik. Mendoj se kemi një fillim të mirë, por vendet tona nuk dinë mjaftueshëm për njëri tjetrin. Ajo që propozojmë të bëjmë është të punojmë në fushën e turizmit. Bizneset lituaneze të shohin mundësitë që ofron Shqipëria dhe anasjellës. Dita e pavarësisë së Lituanisë festohet çdo 11 mars, që prej vitit 1990, kur Sovjeti Suprem i Lituanisë rimori pavarësinë.